50 milion euro është fondi që qeveria shqiptare ka planifikuar të marrë kredi nga Banka Europiane e Investimeve për projekte që do të zbatohen në rajonin e Veriut, ku përfituese është Bashkia Shkodër. Projekti konkret është prezantuar me prezencën e përfaqësuesve të lartë të delegacionit Bashkimit Evropian në Shqipëri dhe drejtuesve të bankës në prezantimin e planit të qëndrueshëm të lëvizshmërisë. Me një projekt që edhe për nga emri është shumë interesant dhe quhet dhe kuptim plot do thoja është Porta e Alpeve. Është plani i mobilitetit të qëndrueshëm urban, në fokus është qyteti i Shkodrës dhe i Velipojës. Dhe e dyta është rruga e biçikletave përgjatë liçenit edhe bregut Bunës në territorin edhe të Bashkisë Shkodrës dhe në territorin e Malësisë Madhe. Shkodrës, një qytet mikpritës dhe krijues ku të gjithë njerëzit jetojnë në harmoni me natyrën dhe me trashëgiminë e këtij qyteti. Plani ka 4 objektiva strategjik dhe 18 objektiva specifik të cilët përfshin lëvizshmërinë efikase, që në fakt është reduktimi i trafikut dhe përmirësimi i menaxhimit të transportit. Lëvizshmëria e shëndetshme, që është ulja e ndotjes dhe përmirësimi i sigurisë rrugore. Lëvizshmëria e qëndrueshme, që ka të bëjë me rritjen e përdorimit të transportit publik dhe ecjes me biçikleta. Lëvizshmëria e drejtë, që është përmirësimi i aksesit për të gjithë qytetarët, mundësia për gjithë qytetarët që të kenë akses në të rrjetë. Krijimin e hapësirave të reja për parkim jashtë rrugëve, ky është një problem që ne e kemi sot dhe që është në prioritetet e këtij plani, pasi ndërhyrjet me biçikleta dhe investimet që kemi bërë të kohës biçikletave kanë krijuar nevojën e shpejtë të balancimit të problemeve të parkimit në qytet. Këto janë investime dhe ndërhyrje të një standardi dhe një niveli europian, vinë si oferta, vinë si realizime, të cilat në fakt nuk janë vetëm projekte, dhe këtu e theksoj këto janë projekte gati për zbatim. Për drejtorin e projekteve pranë delegacionit Bashkimit Evropian në Shqipëri, Hubert Per, dhe përfaqësuesin e Bankës Europiane për Zhvillim, Miguel de Santos Diaz, ky është një moment kyç dhe një projekt konkret për Veriun. Ne po punojmë në Shkodër kur bëhet fjalë për zhvillimin e infrastrukturës, po punojmë një seksion të rëndësishëm në Kështjellën Rozafa për ta bërë atë një përvojë më të mirë për popullin dhe turistët. Do të punojmë gjithashtu për lidhjen e bregut të liçenit me zonën e Shirokës, që është shumë e rëndësishme për lidhshmërinë rrugore deri në malin e Zi, por edhe për zhvillimin e të gjithë zonës, e cila është shumë e bukur dhe do të kontribuojë në transformimin e mëtejshëm dhe në shfrytëzimin e asetit vërtet që keni me liçenin e Shkodrës. Po punojmë gjithashtu në fazën e dytë të parkut dhe për muzeun e ri të navigacionit. Do të kemi shtigje biçikletash, një qytet të bukur që është për njerëzit, mbi të gjitha një vend i jetueshëm dhe gjithashtu i përshtatshëm për turistët. Projekti përfshin 3 bashki, jam i kënaqur me atë që është përgatitur deri më tani. Është diçka konkrete, është diçka që banorët do ta shohin se kjo është e dobishme. Kjo është edhe arsyeja përse bën investime në qytet dhe kjo është arsyeja përse na pëlqen të jetojmë në qytet. Një nga qëllimet është gjithashtu të sigurohet që njerëzit të mos kenë nevojë të shkojnë diku tjetër për të jetuar, për të patur mundësi më të mira. Llogaritni tek ne, mbështetuni tek ne dhe ne do ta bëjmë këtë. Plani i qëndrueshëm i lëvizshmërisë urbane dhe rruga e biçikletave janë projekte që do ta transformojnë Shkodrën në një qytet më të qetë, më të pastër dhe të përshtatshëm për banorët dhe vizitorët. Ai merr parasysh zhvillimet mallore infrastrukturore, si ndërtimin e autostradës Adriatico-Joniane, riabilitimin e linjës sekurullore Vor-Shkodër-Anihotit dhe ndërlidhja me Kosovën përmes linjës Shkodër-Gjakov. Një tjetër projekt është ndërtimi i itinerarit të dedikuar për biçikletat përgjatë bregut të liçenit dhe lumit Buna. Ky rrjet do ta lidhë Shkodrën me Malësinë e Madhe, Velipojën, Ulqinin dhe Shëngjinin, duke krijuar një nga korridoret më të bukura për ciklizmin në rajon.